Përshëndetje të gjithëve nga unë Jacqueline dhe mirë se erdhët në kanalin e Tabus në YouTube. Sot do të flasim për orgazmën. Të gjithë ata që më ndjekin në postimet e mia në YouTube edhe në tabu.al e din se unë mendoj që orgazma është një drejt njerëzore. Orgazma mund të sjellë paqen në botë. Kështu që duhet të më dëgjoni, të merrni këshilla. Përpara se të arrij deri në fund dhe të vazhdoj me këshillat e mia, dua të bëj një parantezë dhe të ju them që në seks, në jetën seksuale, nuk ka formula të sakta. Pra unë sot nuk do jap asnjë formulë të saktë, sepse seksi nuk është fizik, nuk është matematik, seksi është art. Kështu që më dëgjoni me vëmendje. Një gjë që dua t'i them publikut mashkullor ose burror ose të djemve është që gjatë kohës që janë me partneret e tyre, të mundohen të zhvishen nga të gjitha paragjykimet që shoqëria ka kundrejt tyre. Jo vetëm unë, po edhe shumë të tjerë si unë, e dim që ju keni presionin e të ndjerit mashkull, e të qenit macho, e të pasurit të penisin e madh, e të zgjaturit shumë në raportit seksual, e fakti që duhet keni pasur shumë të dashura, të gjithë janë faktor të cilët ne i përdorim për të ulur një djalë, një burr apo një mashkull. Por, juve duhet të zhvisheni nga këto paragjykime të cilat janë klishe. Vazhdoj me këshillat. Këshilla numër 1. Mundohuni të jeni gjithmonë pozitiv, mundohuni që disponimi juaj të jetë ai i duri. Jo vetëm në krevat, kur jeni në dhomën e gjumit, por para se të shkoni në dhomën e gjumit. Pra, nëse midis teje dhe partneres tënde ka pasur ndonjë problem, nuk i drejtohem vetëm djemve, po edhe vajzave, nëse midis jush ka pasur ndonjë problem, ky problem do të vi edhe në krevat. Prandaj është shumë e domosdoshme që disponimi juaj apo dëshira juaj të jetë e njëjtë. Këshilla e dytë që mund t'ju jap është që ta merrni situatën me qetësi. E di që ka jashtëzakonisht shumë këshilla nëpër internet, 1 minutë qafa, 2 minuta të gjoksi, pastaj kalote veshi, pastaj futu brenda te kofshët, i çfarëdo lloj gjëje, çfarëdo lloj veprimi që ju bëni, merreni me qetësi, shijojeni atë. Seksi nuk është vetëm penetrimi, seksi është çdo gjë, nga fillimi deri në fund. Kushtojini para lojës vëmendje. Para loja është e rëndësishme për të arritur orgazmën. Këshilla numër 3 është që duhet patjetër të njihni anatominë e partnerit tuaj. Për të gjithë ata që nuk e dinë, ne femrat në vulvën tonë, në vulvën këtu në majfare, kemi një organ i cili quhet klitoris, i cili ekziston vetëm për të dhënë kënaqësi seksuale. Është një organ i mbushur plot me inde, i cili nëse stimulohet, ndihmon në arritjen e orgazmit. Gjithashtu duhet të dini që më shumë se 70% e femrave arrin orgazmin nëpërmjet stimulimit të klitorisit dhe jo nëpërmjet penetrimit. Kështu që tregoni gentil dhe njihni anatominë e trupin e partnerit tuaj në mënyrë që të prekni pikat e duhura. Gjithashtu, me që flasim për klitorisin, duhet të dini që klitorisi mund të stimulohet edhe nga brenda. Pra, duke futur gishtat brenda rreth 3 apo 4 cm më lart, aty pranë pikës G, mund të stimuloni klitorin nga brenda dhe nga jashtë dhe kjo do ket një kënaqësi të dyfish, do japi një efekt të dyfish. Këshilla e katërt që dua të jap është që të tregojeni gentil dhe të përdorni një lubrifikant. Lubrifikantët ju e dini, unë i përmend gjithmonë, për mendimin tim janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm, edhe nëse do masazhoni, edhe nëse do bëni seks oral, edhe nëse do bëni seks anal, janë shumë të rëndësishëm. Ndërsa për sa i përket gentilesës, e kam, nëse flasim për klitorisin dhe ju jeni duke simuluar klitorisin dhe kuptoni që partnera juaj është duke oksituar dhe asaj i pëlqen kjo gjë, nuk keni nevojë të shtypni, nuk jeni duke i rënë zyles apo duke shtypur një buton për të fituar një çmim. Jo, duhet të tregojeni gentil, sepse me forcë nuk do keni kënaqësi, përkundrazi do keni një efekt të kundërt. Këshilla e 5 është që duhet të bëni seks edhe me fjalë, duhet të njihni trupin apo partnerin tuaj edhe me fjalë. Duhet të komunikoni me të dhe duhet të mësoni që t'i tregoni partnerit se çfarë ju pëlqen dhe se si ju pëlqen të jeni të prekur. Nëse keni turp, mund të organizoni një lojë duke performuar akte të ndryshme dhe duke i vendosur nota njëri tjetrit. Këshilla e 7 apo jo, këshilla e 6 është që të jeni konsistent. Çfarë dua të them me këtë? Nëse gjatë aktit seksual, gjatë performimit tuaj, vini re që e dashura juaj është duke përjetuar një klimaks ose duke ju afruar orgazmës, mos e ndryshoni ritmin e asaj që jeni duke bërë. Mos e rritni shpejtësin, mos e rrisni as forcën, por vazhdoni atë që jeni duke bërë. Ai akt që jeni duke bërë e ka sill partnerin tuaj
pran orgazmës. Kështu që vazhdoni të bëni ato që ishit duke bërë. Mos harroni, nuk është as forca dhe as shpejtësia ajo që të bën të ndihesh kënaqësi ose që sjell orgazmën femërore. Dhe këshilla e fundit për sot është që të përdorni sa më shumë lodra seksuale dhe sa më shumë lubrifikant. Ka nga të gjitha llojet. Ky këtu për shembull që kam është për stimulimin e klitorisit. Pastaj është ky tjetri që është një gel i cili do të sjellë pizkim spicy në organet e tua gjinitale dhe do t'ju ndihmoj që të eksitojni më shumë. Pastaj keni këtë sprayin i cili mund të përdoret gjatë seksit anal për të relaksuar muskujt e anusit. Kemi një tjetër gel. Pra, ka lodra seksuale, ka mënyra nga më të ndryshme se si mund të stimuloni të dashurat tuaja në mënyrë që të arrin orgazm apo klimaks. Mos harroni të më ndiqni në rrjetet sociale, unë jam në Instagram, jam në Facebook dhe mos harroni t'ja bëni subscribe kanalit të Tabus këtu në YouTube. Faleminderit, ciao!